Ndërkohë, kamerat janë duke përfituar kohë që të zhvendosen ose më saktë ato janë përpara drejtorisë policisë për ta pritur aty edhe zotin Saljani. Le të shohim pak sapo të kemi mundësinë edhe pamjet e drejtorisë së policisë. Nuk e dim nëse trafiku do të marrë kohën e vet për këtë zhvendosje nga Partia Demokratike deri tek drejtoria e përgjithshme e policisë, por ajo që dim në këtë moment është kamera e Klan News-it në këto momente duke transmituar live pra shoqërimin e makinës së Ervin Saljanit pra në këtë eskortim le të themi kështu nga Partia Demokratike deri tek drejtoria e përgjithshme e policisë për të bërë këtë rrugtim dhe për të mos humbur le të themi në kohë reale asnjë zhvillim nga ja ku është makina e zotit Saljanit në këto momente. Kam përshtypjen që do të mbahet më ky shoqërim dhe ky dorëzim i zotit Saljani dhe ai vetë mbase e ka dashur këtë gjë. Kishte vendosur dhe një më bëri përshtypje, kishte vendosur në coverin e Facebookut Freedom of Speech. Pra një njerëz i cili lufton për të drejtën dhe që të dëgjohet zëri të vërtetës, përfundon në burg, le ta quajmë kështu këtë fundin e kësaj fabule, pavarësisht se ka shumë drejtësi, ti e di shumë mirë që drejtësia ka lënë shumë drejtësi. Unë shpresoj që gjykata e lartë të arrijë të japë një vendim të drejtë, nisur edhe nga ankimi dhe rekursi që do bëjnë avokatët e zotit Saljani, sa i takon të paktën në këndvështrimin ton, por edhe një jurist të shumë me cilën e kemi pasur mundësi të komunikojmë vazhdimisht, që nga dita e djeshme, gjatë ditës së sotme po ashtu pafund, ku ka dyshime dhe lë hapësira për disa shkelje procedurale. Dhe shpresojmë që gjykata e lartë të marrë një vendim të ndryshe nga apeli dhe zoti Saljani të arritë fillojë. Edhe një plan i afërt kanë përshtypjen nga sedilja e pasme e zotit Saljani, është akoma me celular në dorë kanë përshtypjen, mos gabojë? Jo. Apo kanë ndonjë nga ato diçka antistres mbase nuk e di. Po besoj po është me pjesë kishte celularin që po lëviste, ndërkohë që tensionuar dhe lëvizje dorës. Lëvizja e dorës tregon tension, sepse edhe gjatë ditës së djeshme në fakt në sallën e gjyqit, kur u shpall vendimi, zoti Saljani po pinte ujë, por ndërkohë kishte një lloj tensioni tek duart, pra duart i dridheshin gjatë gjithë kohës. Gjë, nuk është shumë e rëndë, kam vështirësi. Ishte e rëndë sepse askush nuk e kuptoi, pra zoti Bardhi ka qenë ai i cili e ka kuptuar i fundit çfarë ndodhi. E quajmë Burgosjen, është bërë një gjë, një fenomen kaq, domethënë, flitet kaq shpejt. Ne shoqëri e dhunshme në vetë në thel. Vuajtja e dënimit është një ngjarje që lë pasoj dhe lë shenja në jetën e dikujt, kështu që patjetër sepse në rastin e zotit Saljani për shembull nuk është vetëm një vit burg, problemi është tek ligji i dekriminalizimit. Ai besoi do të ketë të drejtën e lirimit të paraqeshme me kusht dhe do të qëndroj maksimumi 8 muaj. Por nga ana tjetër është fakti që zoti Saljani nuk sipas ligjit të dekriminalizimit, po e marrim hipotetikisht gjykata e lartë la të pandryshuar vendimin e gjykatës së apelit, sepse gjithçka do të varet nga kolegji penal i gjykatës së lartë. Zoti Saljani nuk ka të drejtë të kandidojë pra as në zgjedhjet parlamentare të 2029-s, si thjesht deputet i Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, sepse pas 2029-s i përfundon penaliteti i ligjit të dekriminalizimit. Mirë, kujtojmë edhe një herë që nëse sapo keni mbërritur me transmetimet, na jeni bashkuar transmetimet tona, të themi që jeni duke parë në ekran pamjet e makinës së zotit Saljani, Ervin Saljani, te cili po shkon drejt drejtorisë së përgjithshme të policisë. Në këtë moment është në bulevardin. Është afër Gjergj Fishta, po në kryqëzim. Ndodhet edhe kryqëzimi i drejtorisë së policisë së Tiranës. Okay. Aty ku do të vihet nga shoferi, sepse pam që hypen dy persona në automjet. Po, po. Edhe do të dalë nga makina dhe më pas do të futet në ambientet e pjesës kryesore pra hyrjes së drejtorisë ku e pret edhe avokati i tij Ledio Brau. Do të nështrohet procedurave dhe më pas do shohim që zoti Saljani do të hyjë me makinë policie. Që sot shkon në Fier? Kam përshtypjen që duke qenë se është marrë vendimi, pra shfirmosur urdhri nga drejtori i përgjithshëm i burgjeve Klevis Qose, automatikisht më një herë pasi të bëhen procedurat në drejtori, do të shkojë te bloku i sigurisë dhe nga aty me furgonin e policisë së burgjeve do të merret dhe do të bëhet një vjeçar nis që sot. Logjikisht sipas të gjithë procedurave ligjore, dënimi nis në momentin që ti hyn në ambientet e burgut, pra në orën e përcaktuar. Pra nëse zoti Saljani do të hyjë në burgun e Fierit në orën 18, në 27 shtatori bie të 2025-s në orën 18 duhet përfitojë lirinë. Edhe ora. Edhe ora, sepse llogaritë të gjitha. Pra në burg zoti Saljani do trajtohet si gjithë të dënuarit e tjerë, do t'i nënshtrohet të gjitha procedurave. E kuptova. Dhe llogaritet me orë dhe me minuta, pra nuk është se do të kesh favorizim
shpenzime vetëm për ditën. Mirë, duket se kjo është rruga e drejtorisë përpara drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit, që është rrësisht e qetë në këto momente, është bllokuar, pra nuk është lëruar qarkullimi. Në sa shoh në kryet rrugës ka efektiv policie që kanë bllokuar. Është vendosur policia rrugore në hyrje, ndërkohë që kemi kamerën tonë të pozicionuar me nga operatorët me kamerë dorë tek bulevardi, ngjitur me drejtorinë, përgjithsisht në rrim tek pjesa përballë, por akoma nuk ka arritur makina e zotit Celiani, sepse do të lejohet vetëm nga efektivi që futet vetëm ajo automjet. Do të jetë shumë afër, kanë përshtypjen, kështu që do të jetë çështje minutash derisa të mbritet drejtoria e policisë. Po ka dhe çik trafik, po ta shikosh për shkak të bllokimit të drejtorit dhe një lloj trafiku dhe për këtë arsye ndoshta është çështje sekondash që të shfaqet makina e zotit Celiani në këtë plan, ku ne do ta shohim që do të afrohet në drejtim të drejtori, mos gaboj, jo, ende nuk. Jo, do të duhet të pak të presim për këtë moment. Ndërkohë Glidona zoti Brau ndodhet, kujtojmë edhe njëherë që ndodhet brenda ambienteve të drejtorisë Tiranës dhe po bën procedura, pra po njihet me dokumentacionet. Përgjithsisht me procedurat të cilat janë standarde të drejta, të detyrime që ka të sendet e lejuara dhe sendet e paliruara zoti Brau i di, por ka vajtur paraprakisht edhe për shkak të statusit që ka zoti Celiani, se nuk po flasim për një qytetar të thjesht, por po flasim për një deputet dhe një nga zërat dhe figurat kryesore të Partisë Demokratike. Një pyetje për regjinë, Enkeli, na hyn dot në ndonjë komunikim me audio ose në informë? Jo, nuk hyn. Okej, s'ka problem. Kryzimi i gjetur me drejtorin Drini. Enkeli është duke vrapuar. Po, më falë Gjidona, më falë pak që mos kemi konfuzion me të dy në studio. Tani ja ku është makina, është kjo është kthesa e fundit, kam përshtypjen drejt për të marrë djathtas më pas për të kthyer tek drejtoria e policisë së Tiranës. Kuptohet, ne kemi thënë që edhe vëmendja mediatike ka qenë shumë e madhe, të gjitha mediumet e ndryshme në Shqipëri kanë përfituar për ta transmetuar live, ja ku jemi në full screen dhe temi me pamjet e mbritjes dorëzimit të deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saliani, le të themi një moment i paprecedentë ky dhe mediatik të një deputeti që shkon dhe dorëzohet për të burgosur, për një vit, le të themi, për të vuajtur dënimin në fjalë të tjera, pra në burgun e Fierit. Të shikoni edhe momentet e fundit, le të themi, të tij të lira.